Qytetarët shqiptar do të tatohen me 15% për të ardhurat që marrin nga dhënia me qira e pasurive të paluajtshme si ambiente banimi apo komerciale. Projekt ligji i ri për tatimin mbi të ardhurat përcakton të gjitha të ardhurat e individëve për të cilat do të duhet të paguhet tatim. Kështu neni 60 i draftit i hedhur për konsultim citon se individët rezident dhe jo rezident në Republikën e Shqipërisë, të cilët marrin një dhurat ose trashëgimi të aseteve të ndodhura në Shqipëri ose jashtë saj, apo marrin fitime nga lojrat e fatit të zhvilluara në Shqipëri ose jashtë saj, do të paguajnë një normë tatimore prej 15% mbi vlerën. Dhurata në këtë rast nënkupton pasurinë e luajtshme ose të paluajtshme, apo paratë fituara pa ndonjë kompensim në këmbim. Ndërsa termi trashëgimi nënkupton pasurinë e luajtshme ose të paluajtshme, ose paratë fituara si rezultat i kalimit për shkak të vdekjes nga një person i vdekur tek trashëgimtarët e tyre. Sendet nga dhuratat dhe trashëgimia vlerësohen me vlerë nominale ose vlerën e tregut, cila prej tyre është vlera më e madhe. Ndërkohë që në këtë pikë projekt ligje përcakton disa përjashtime ligjore. Konkretisht përjashtohen nga tatimi, dhurimet dhe trashëgimia e përfituar nga ata individ që do të kualifikohen si trashëgimtar ligjor në radhë të parë dhe të dytë, dhurimet dhe trashëgimit të marra nga ata që do të kualifikohen si trashëgimtar të lishëm, përveç shkallës së parë dhe të dytë deri në 5 milion lek për tatim pagues për pasuritë e paluajtshme dhe deri në 1 milion lek për pasuritë e luajtshme për tatim pagues. Si dhe kalimi të drejtës së pronësisë trashëgimtarëve ligjor nëpërmjet dhurimit ose heqjes dorë nga pasuria kur prona rrjedh nga bashkëpronësia e detyrueshme. Edhe në këtë rast, përjashtimi nga tatimi bëhet nëse trashëgimtari ose përfituesi i dhuratës provon që sendet e dhuruara ose të trashëguara janë tatuar paraprakisht ose janë raportuar nga dhuruesi. Ndërkohë, kjo normë tatimore do të paguhet edhe për honoraret dhe interesat bankare.